Pico, ao São Bruxa Marguim Malio, ao escrever ao Sistitar, por ter dito nem ao Chuminhol, nem para a Norvegia, até para o sucesso, mas até ao Chuminhol. Nem aqui se me entrevista, depois nem só lia de clipe na clipe, na Kangan, Oslo. É só. Ibland är livet är svårt, men ibland är det bättre att vara i Oslo. Bara kämma ner, ta en kaffe, till solen går ner. För som det är, som det är roligt, som citaten är så snart, eller för att vi ser en visita i positivitet i Babota i Röra. Këtër kemi si odhë në intervjist në tarën shqiptarë dhe në vizhja me Gimaliu, apo ndryshe njohë si Castro Pi. Castro Pi, për shëndetje dhe për mëndere që pranohet që shpjes e vision në tonë. Kësë në gjithë. Castro Pi, fillim ishtë do doja të pyës se pre kur ke filluar të rinjësh me muzikë? Nuk nisë më bu muzikë të i si këmë konë 7 vetë. Për 7 vetë, 8 vetë këmë konë e në shkru këmë në parë, atë më banë të vizorë, të në sveti. Kjo atje më shkruve që tash dime e vetër nuk në shkruve një album. Se ka imë në ndë verkë, si dhe me thonë Miracle. Do të të në gjurë në regjeza, pa? Unë bëj rap së i dinsht, ama që tash së i dinsht bëj rap, ama së në regjë rinë në nësë. Në të lopë atë në shumë për vetë, në qëka? Në januar, fundin në januar, këna konë në New York, këmë bashkëpunuar me Quake G, Në takuë e Rusty Jugs, Dama Nils, Geometry Vans, në konë radi, në televizor. Planifikon e bëndë një pashkullu me atët në takë një? A New York i këmë bëhë, e këna bëhë një music video sport, e këna bëhë me Quake G, Quake G është pëjë Juice Crew, legendë. Si që një opinë është e ka Master Ace, Melly Mall, edhe Biggie Small se kanë guë e Quake G, ka konë i bëhë, në shtashë më në këmë bëhë me Quake G. A që të presim nga jërë? Dime Bill Mlejten atë shku një album që e tërë me plot producente në Norvegjin Kampini edhe guest të edhe Amerike edhe së e disë në Kampini edhe dorë mirë në Mikazë në Kampizolla ma që albumi e kojmë në ditë e kiametit në ndekomi. Ok, atër një përshëndezi o falim dhe që shëpjesë në sonë. Falim dhe.